kompani që hynë me letrat falsifikuar në për tendera, kanë gjithë botën. Dhe një qeveri, një ministri, një ministër nuk gjykohen nga fakti nëse hynë apo s'hynë një kompani me letrat falsifikuar. Gjykohen nga fakt, nga mënyra si reagojnë në momentin kur fakti konstatohet. Përsa i përket rastit në fjalë, ku është korrupsioni që ka ndodhur? Për që të jem unë i qartë, ku? Si? Që prej momentit kur emisionit pa ekspozuarit në News 24 spuloi në fillim të dhjetorit se kompania DH Albania kishte fituar 30 milion euro në dy tendera përmes një serie dokumentash të falsifikuara. Në disa dalje publike, kryeministri Edi Rama i mëshoi fakti se bëi fjalë sipas tij thjesht për një mashtrim nga ana e kompanisë. Tenderat e fituar u anulluan dhe për këtë çështje ka nisur një hetim i prokurorisë. Por informacionet e siguruara nga zëri Amerikës dëshmojnë se institucionet shqiptare duket se janë vënë në shërbim të plotë të kompanisë, madje edhe në shkelje të rregullave dhe kërkesave ligjore. Sipas një përgjigjeje zyrtare që Ministria e Infrastrukturës i ktheu kërkesës për informacion nga zëri Amerikës, rezulton se shoqëria DH Albania dege shoqërisë së huaj me kërkesën e saj të datës 13 korrik 2018 shoqëruar me dokumentacionin përkatës ka aplikuar për njësimin e licencës së huaj në fushën e zbatimit në ndërtim. Referuar faqe zyrtare të ministrisë në seksionin për formularet e aplikimit për ekuivalentimin e licencës së shoqërive të huaja në kërkesat e renditura për aplikim, PKB parashikon dhe paraqitjen e ekstraktit historik apo ekstraktit për të dhënat e subjektit të regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit, me të cilën dëshmohet ndër të tjera lidhja e shoqërisë së krijuar që kërkon të licencohet me atë të vendit të origjinës që disponon licencë profesionale, veprimtaria dhe statusi aktiv i shoqërisë. Por më datë 13 korrik kur është bërë aplikimi, shoqëria DH Albania ishte ende inekzistente. Referuar qendrës kombëtare të biznesit, data e saj regjistrimit figuron 18 korriku i vitit 2018 me përfaqësues një 26 vjeçar të panjohur Avdiol Dobin. Është e pakuptueshme se si sekretariati i Komisionit të Licencave ka nisur procedurat mbi një entitet që deri në atë moment nuk ekzistonte, sikundër është e paqartë se çfarë dokumentacioni kompania ka paraqitur për të identifikuar si DH Albania, duke qenë se ka patur të pamundur të dorëzojë një ekstrakt nga qendra kombëtare e biznesit. Komisioni i Licencave, i cili drejtohet nga Gerta Lubonja, e emëruar me vendim të Këshillit të Ministrave, ka në përbërjen e tij dhe tre drejtorë të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës. Bazuar në afatet kohore të ushtrimit të aktivitetit të komisionit, të publikuara deri pak ditë më parë në faqen e Ministrisë së Infrastrukturës, dokumentacioni i shoqëruar me material përmbledhës të hartuar nga sekretariati teknik i vjet në dispozicion antarëve të komisionit 3 ditë pune përpara datës së përcaktuar për zhvillimin e mbledhjes. Licenca për DH Albania është dhënë në mbledhjen e datës 30 korrik, e cila ka qenë ditë e hënë. Përpasoi dokumentacioni për të do të duhet i dorëzojë komisionit të paktën në 25 korrik. Por sipas përgjigjes zyrtare të Ministrisë së Infrastrukturës, DH Albania ka plotësuar dokumentat vetëm në 27 korrik. Shkeljet në favor të DH Albania bëjnë të mendosh se komisioni ka patur të qartë se ajo nuk po ndihmonte vetëm të riu në Avdiol Dobi, por njerëzit real që qëndrojnë pas saj. Një seri të dhënash nga ndryshime të forta që të çojnë te biznesmeni i njohur Bashkim Ulaj, që nga lidhjet familjare me së dyve të fakti se punonjës të kompanisë Gener 2 të zotit Ulaj janë angazhuar në plotësimin e dokumentacionit të DH Albanias, dhe pagesa që Gener 2, siç dëshmoi një investigim i BIRN, ka bërë për llogaritë kësaj kompanie. Prokuroria e cila po heton si për krimin e falsifikimit ashtu dhe për atë të shpërdorimit të detyrës nga ana e institucioneve të përfshira nuk ka mundur ende të thrasë Avdiol Dobin, i cili të paktën zyrtarisht nuk rezulton të ketë dalë nga Shqipëria. Për Zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.